Përshëndetje, projekti që e kom realizu për mes PHP dhe MySQL është një rjet social i ngjashëm me Twitterin. Nëse provojmë të bëhemi sign up me një username që veç sa ekziston, ai nuk na lejon sepse janë validuar në server. Mirë po, le të provojmë me një username që nuk ekziston. Pasi të bëhemi sign up, na dërgon në login, ku ne mund të bëhemi login për mes username-it ose emailit. Për mes butonit Remember Me, ne mund të ruajmë dhënat në cookies dhe të jemi login edhe nëse mbyllim browserin. Në homepage janë traditura postimet e fundit të userave tjerë, ku për mes ikonës ne mund të bëjmë like. Gjithashtu ka dhe pagination ku mund të shojmë dhe tweet atjerë. Për mes search ne mund të kërkojmë usera, gjithashtu dhe postime. Te usera gjithashtu ne mund të shkojmë edhe te profili tyre, ku janë shfaqura të gjitha postimet e tyre, dhe mund t'i bëjmë follow. Edhe këtu mund t'i shojmë listën e personave që e bëjnë follow userin, edhe gjithashtu mund t'i bëjmë follow dhe ne direkt, dhe gjithashtu dhe kënd e bën follow useri. Tek following janë traditura të gjitha postimet e personave që ne i bëjmë follow. Në profil, ja, nëse kemi postime shfaqen dhe postimet e tona, ku ne mund t'i bëjmë edhe edit për shembull foton e profilit. Gjithashtu mund t'a bëjmë edit dhe username-in. E njëjta gjithashtu edhe për emailin dhe për passwordin. Nëse i shkruajmë gabim, na lajmëron që passwordet nuk janë të njëjtë. Por nëse i japim të dhëna të duhura, atëherë bën.